Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ju ka hyrë një flutër në shtëpi, ja kuptimi i tyre. Nëse ndonjë një flutër aksidentalisht të delë për para, një mesaj hujnor po të para qitet. Grekët e lasht besonin se ndo një herë flutura mund të ishte shpirti i dikujt i maskuar i cili u dhëton të në përbot. Gjithashtu, si pas ekspertëve, fluta e dërgoj një mesaj. Flutura portokali Të shosh një flutur portokali, zakonisht, është një sinjal që duhet të jemi aktiv dhe optimist. Një mundësi apo ndryshim po vjen dhe duhet gjithë entuziasmi nevojshëm për të marë maksimumin e kësaj situate. Flutura e verdh Fluturat e verdha nuk janë shumë të qarta për të kuptuar, pas ti parelemërojnë dryshime në jetë, por nuk dihet nëse janë për mirë ose jo. Marinarët që shojë një flutur të tilë, parës të të hipin në anje, e marin këtë sti një shenjë, që këtë do të ishte udhëtimi tyre i fundit. Gjistësi, flutrat e verda nuk janë shenjë vdekjes, por janë një shenj për të zgjuar, sepse një tjetër jetë ju pret. Flutura e gjelbër Një flutur e gjelbër është një shenj e fatit të mirë, e rritjes dhe bolokot, ndërko, nëse flutura e gjelbër fluturon sti për kokës, duke bërë rrath, pasuria dhe mirë qënja po vinë. Nëse një flutur e tilë futet në ambjente të brëndshme, a të herë fati më parë do të vi, për ata njërës të cilët jetojnë aty. Ndërko mund të jetë një ngritje në detyrë, sukses apo lajme të papritura, si shtatë zania po martesa. Flutura e kuqe Si pas traditës të indianëve të Amerikës, flutura e kuqe nështë të delë për para, është shenjë se lajme të rëndësishme do të ndryshojnë jetën tuaj. Ditë shka madhështore po vjen drejteje. Gjithashtu flutura e kuqe është simbol i shpirtit shumë të fuqishëm që të survejon. Për këtë arsye, fluturat e kuqe kërkojnë respekt. Nëse i trajton keq, do të kesh fund të hidhur, sepse zakoneve orientale besojnë në këtë mënyrë. Flutura blu besojt se këto fluturat të mrekullueshme mund të realizojnë dëshira dhe ëndrat. Me gjitha të ka një problem, nuk duhet të dërzojni. Vështirësit mund të dalin para dhe do të duket, si kur e keni humë bërë qështjen. Por nëse insiston, gjëra do të ndryshojnë shpejt. Një flutur blu garanton brojtje kundër majgjistë të keqe dhe shpirtrave të këqinjë. Flutura kafe Këto flutura janë një shenjë rëndëstishme, zakonisht cilin lajme të mira, një përgjigjën base e vonuar do të vi, diçka që priste prej kohësh, kjo do të ndihmoj të shpresor sërish të kesh një filim të ri. Flutura në gjurë vjotës, nëse shenjë flutur të tjil, një njëri shumë i pushtetëshëm, i pasur dhe i mënëshur do të vi në rrugën tënde, mund të kete dhe prej ardhjën bretërore nëse ke vështirësi në jet apo probleme me shëndetin dhe shenjë një flutur të til, atëherë gjithë shka do të shkojmë barë. Flutura e zez Një flutur e zez është shenjë e energjis magjike. Nëse daloni një flutur të zez është e nevojshme të planifikoni një ndryshim të shpejt. Me pak fjalë nëse shenjë një flutur të til, është e rëndësishme të meresh me diçka Të shpenzosh energji. Flutura e bardh Fluturat e bardha parelejmërojnë prani në një një riu të dashur që ka humbur jetën, i cili është këtu për të të mbrojtur dhe udhëzuar. Këto krijesta të mrekulluishme simbolizojnë jetën dhe vdekjen. Disa mendojnë se fluturat e bardha janë shenje jetës pas vdekjes, të tjerë mendojnë se është shenjë e pavarstis dhe fatit të mbarë por gjithës e si të gjithë bjëm dhe akord në bifatin, se është një shenjë shumë e fuqish me ndryshimi, e cila ka të bëj me pasurin ton dhe para artëstit. Qfar kuptimi ka nëse shihni një flutur të bardhë? Flutura e bardhë me kratë të saj mund të nabëj të mendojmë për një kryes mistike. Evolucioni metamorfozës të saj ka shumë faza dhe arrin kulmin me lindje në një kryes dhe madhështore që fluturon. Në kulturat të ndryshme të shosh një flutur të bardh, është një shenjë fati të mirë. Rëndësia e saj shpirtërore mund të lidhet me një fillim i ri, lumturi ose sukses në të ardhmen, një bollëk, ndershmëri dhe optimizëm, paqe dhe qetësi, fat i mbar dhe shpresë. Kuptimi shpirtëror i fluturës të bardhë, me gjithë se nuk janë aqë të bukura sa fluturat e tjera, fluturat e bardha preken nga hiri hynorë, nga vëmja të flutura që del nga toka dhe më pasë shndërohet në njëmfë. Vëmja pëston një ndryshim të mrekulueshëm, është simbolje rrugëson shpirtërore. Gja gjithë jetës ne duhet të përbalemi me vështirësi të cilat më vonë do të në lejojnë të arrim zgjimin shpirtëror. Ashtu si flutura që të shlirojnë nga krizali i saj, shpirëti duhet të dal nga rritja e ti infantile dhe të bëhet një qënje e rritur. Krahat që përplasen dhe lejojnë fluturën të fluturoj, janë shumë të njashme me rahit e zemrës tonë. Fluturat e bardha janë një shenjë e rritjes shpirtërore ato simbolizojnë fatin dhe mirësin. Këto kryesat të bukura shfaqen shpesh në jetën ton, kur ndryshimi është në horizont. Për shembul, nëse kohët e fundit keni hyrë në një fazë të re shpirtërore, ose po bëni ndryshime pozitive që mund të ndikojnë të kju, dhe një flutër e bardhë shfaqet në jetën tuaj, nuk është rastësi, pa tjetër që keni marrë një vendim të mirë. Qfar do të thot kur shojmë shpesh flutura të bardha? A shihni shpesh flutura të bardha, apo në ndra tuaja? Do shta jeni ju në rrugën e duhur. Nëse ju ndodh të shihni flutura të bardha në ndër, kjo mund të nënkuptoj gjithashtu se dikush po mendon për ju. Nëse keni par shpesh flutura të bardha gjatë gjithë ditës, mund të jetë një shenjë se keni nevojë për një transformim dhe shpresë. Me gjitha të në disa kultura si India dhe Kina, të shosh një flutur të barë si një fatë të keqë. Kuptimet të ndryshme Flutura e barë simbolizon një filim të ri ose fatë, me qënë se në disa kultura përfajston djelin, shumë e shojnë atë si një shenjë shprese. Fluturat e barda janë një kryes më ikonike dhe simbolike në shumë kultura në mbarë botën. Për disa jo është simboli fillimeve të reja dhe shpresës për një të ardhme më të ndryqme, gjë që e bën atë simbolin ideal kur keni nevoj për inkurajim ose një kujtes dhe gjithë do të jetë mirë. Për të tjerët ajo mi shëron shpirtrat e të dashurve që kanë vdekur duke nga vëzhguarë, dhe në momentin e zdis, shpirti i të ndjerit mori këta aspekt të bartë duke fluturuar rreth të gjallove për t'ingu sholuar. Nëse shikni, një flutur të bartë do të thotë se ju pret, fati, ose gjëra do të shkojnë më mirë për ju. Flutura e bardhë është një shenje paches, shpresës dhe qëtësis. Në disa fise indigjene amerikane, Ajo mblidhet si një survenir, sepse simbolizon dashurin dhe pachen dhe mund të stil gëzdim në një shtëpi. Flutura e bardhë është gjithashtu simboli pasë tërtis dhe pafajstis, gjë e cilat qonë në përmbushje. Ajo jeton ditën dërsa shumisa instekteve jetoj natën. Ajo është tërhequr nga veshit me njëgjurat të qelurat të cilat mund të shihen të kamerikanët indian të cilët i veshin ato, kur ndihen të humbur ose ka nevoj për u Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!